Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, të gjithë më shirëshmit, më shirë plotit. Për shëndetit të dashur shikues dhe të gjuhës të nderuar të radio televizionit online, Drita e Kuranit. Falënderimet dhe lavdërimet tona ja dedikojmë Allahut të madhëruar të cili është një dhe i vetëm, as ka lindur kënd, as nuk është i lindur prej kujt, as kush në gjithësi, nuk është i barabart me Allahun. I lartë është ai dhe lartë është lartë madhëria e tij. Pa që bekime dhe mëshira Allahut qoftë mbi profetin Muhammed, mbi familjen e ti të pastër, mbi shok të ti të zjedhur, dhe mbi të gjithë pasuesit të rrugës të ti deri ditën e fundit. Shikues dhe të gjuhës të ndëruar ju përshëndes për përshëndetjen e bukur të islamit, përshëndetjen e paqes, selamu aleikum, wa rahmatullahi wa barakatuhu, pa që begatia dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju. Sot kam menduar të kësill dhe një tem tjetër cila ka të bëjë me komentimin e ajeteve të Kuranit Kerim, dhe të flasim rreth temës bota dhe mosha e shkurtër e saj. Tema e ditës sot më do të na njohë me botën dhe moshën e shkurtër të saj, duke parë nga këndvështrimi i komentimit të ajeteve të Kuranit Kerim në surën Mu'minun, nga ajeti 112 deri tek ajeti 116, por me pjesë të shkëputur nga komentimi i përsosur i Kuranit Kerim i autorit Sheikh Nasser me Karim Sherazi. Allahu i madhëruar në këto ajete të Kuranit Kerim thot Bismillahirrahmanirrahim. Ai do të thotë jo besimtarëve, sa vjet keni qëndruar në tokë? Ata do të përgjigjen, kemi qëndruar një ditë ose një pjesë dite, pyesni ata që i kanë numëruar. Ai do të thotë, keni qëndruar shumë pak, si kur ta kishit ditur, mos vallë, keni menduar që ne ju kemi kryuar kotë dhe që nuk do të ktheheshit te ne për të gjykuar. I lartësuar është Allahu, sunduesi i vërtet. Ska zot tjetër të vërtet, përveç atij, Zotit e flonit më dështor. Pra, këto ishen ajetet e surës Mu'minun, i kujtoj edhe njëret i 112 dhe mbyllim me 116 të kësaj surje. Zoti i madhëruar në këto ajete, na tregon për ndëshkimin psikik, që u dërgohet prej Allahut të madhëruar banorëve të zjarrit për talljen e tyre. Ajeti i parë thot, ai do të thot jo besimtareve, sa vjet keni që ndruar në tokë? I madhërishmi dhe lartësuari do t'i pyes ata në ditën e kiametit sa vite jetuan mbi tokë. Fjala el erdu, pra toka, në këtë ajet e përkështu në Kuranin Kerim, tregon se pyetja bëhet për masën e moshës së tyre në këtë botë, në krahasim me ditët e botës tjetër. Ne jemi të vetëdijshëm se jeta në këtë botë ka një kohë të përcaktuar. Disa vdesin në moshë të thyër, disa në moshë mesatare, disa në moshë të re, e disa fëmijë apo foshnje. Nga këtë përshkrim, vetëm me dy fjali arrim të kuptojmë se jeta është shumë e shkurtër dhe për këtë, ajeti 113 i surës Mu'minun thotë, ata do të përgjigjen, kemi qëndruar një ditë ose një pjesë të vitës. Në të vërtet, moshat e gjata në këtë botë janë si një re në qiell në një qiell veror, nëse do t'i krahasoni me jetën në botën tjetër, ku të mirat janë të pavdekshme dhe ku ndëshkimi i zjarrit është i pakufishëm. Dhe për konfirmim apo përgjigjet e sakt, thanë, si që thotë Kurani, pyesni ata që i kanë numëruar, me një fjalë o Zotë, pyet ata që din të numërojnë numrat dhe të llogarisin me saktësi, kur i krahasojnë ata njërin me tjetrin. Por, kush janë numëruesit? Mendohet se përdorimi i fjalës numëruesit mund të ketë parasysh engju që llogarisin moshën e njerëzve dhe veprat e tyre me precizion, sepse ata e njohin shumë më mirë se të tjerët llogaritjen. Kështu, Allahu i madhëruar u thotë, keni qëndruar shumë pak, si kur ta kishit ditur. Në ditën e kiametit, ata do ta mësojnë se sa i shkurtër është mosha e kësaj bote të kufizuar në krahasim me moshën në botën tjetër që është e përhershme. Mosha në të parën s'është veç se sa një e mbyllur dhe hapur e syrit, por ata e përfytyronin atë të përjetshme, sepse perdja e shkujdesjes dhe ndikimi i saj ua kishte mbyllur zemrat
duke i bërë të mos shikonin të vërtetën dhe të tallëshin me botën tjetër, të cilën e llogaristin si një premtim shumë të largët. Prandaj, Allahu, që qofti madhëruar dhe lartësuar, u thot atyre, si kur ju do ta dinit, do ta kuptoni këtë të vërtet, të ke cila arritët ditën e kiametit në botën tuaj. Ajeti ka përdorë një mënyrë tjetër prekëse për të zgjuar dhe mësuar këtë grup ku thot, mos vallë, keni menduar që ne ju kemi krijuar kot dhe që nuk do të ktheheshit te ne për të gjykuar? Kjo shprehje e shkurtër, por me kuptim të thellë, sqeron një nga provat më të forta të ringjalljes dhe të prollogaritjes së veprave dhe të shpërblimit. Kjo do të thotë se jeta e kësaj bote do të ishte e kotë nëse nuk do të ishte kiameti dhe ringjallja. Kjo botë me problemet që ka, përgjithësi dhe programet që janë në këtë që ka vendosur Allahu, si mënyra e sjelljes, përgjithësi dhe programet janë të kota e pa kuptim, nëse do të ishin vetëm për disa ditë të numëruara. Me që krijimi nuk është i kotë dhe përbën një çështje të rëndësishme dhe kërkon një provë serioze, ajeti shton. I lartësuar është Allahu, sundimtari i vërtet, s'ka zot tjetër të vërtet, përveç atij, Zotit të fronit, madhështor. Ai që bën një punë të kotë, në fakt, është ignoranti dhe i pandërgjegjshmi, apo i dopti dhe i pamunduri, ndërsa Allahu, i cili posedon cilësitë më të përkryera, që është sundimtari dhe sundon mbi të gjitha krijesat, që është e vërteta dhe nga i cili nuk vjen asgjë përveç të vërtetës, si ka mundësi pra, ta krijojë ekzistencën kotë së koti, pa ndonjë qëllim? Nëse ndonjë person ka iluzion se mund të gjendet dikush që ta ndalojë Allahun për të arritur qëllimin e tij, shprehja në Kur'an, s'ka zot tjetër të vërtet përveç atij, Zotit të fronit madhështor, e mohon një gjë të tillë dhe konfirmon qenin e sunduesit, sundimtarit, që ka një qëllim në krijimin prej tij të botës. Me pak fjalë, duke përmendur fjalën Allah, që është theksim për cilësitë e tij të përsosura që ka në vetvete. Ai i përmend qartazi katër cilësitë e tij, të cilat janë: Allahu është zotëruesi i gjithçkaje, sunduesi i gjithçkaje, e vërteta absolute ekzistuese. Ai nuk ka shok dhe plotfuqishmëria e tij. Të gjitha këto janë argumente se ai i lartësuari nuk bën punë të kota. Po kështu, konfirmon se ai nuk e krijoi kot njerëzimin. Shikues dhe dëgjues të nderuar, kjo ishte për sa i përket temës së ditës së sotme. Pra e kujtojmë edhe një herë, sonë për kënaqësinë e të gjithë juve, temën bota dhe mosha e shkurtër e saj, bazuar në komentimin e ajeteve të surës Muminun, të autorit Sheikh Nasir Mekarim Shirazi, pra shkëputur nga komentimi përsosur i Kuranit Kerim. Shikues dhe dëgjues të nderuar, ju lutem mbrojtjen e Allahut të Madhëruar dhe ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju.